Tornado në Shqipëri, dalin pamjet e rralla. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Një fenomen jo I thjesht ka ndodhur gjatë vikendit në gjirin e lalzit në Shqipëri. Një fenomen artistik I tornadove shihet se ka ndodhur sipas disa pamjeve të publikuara në rrjetet sociale. Tornado është fenomen atmosferik I cili shkaktohet nga përzierja e rrymave të nxehta dhe të ftohta ajrore. Tornadot kryesisht paraqiten në brigjet e Atlantikut të SBA-s dhe Meksikës, e kryesisht edhe në jug të SBA-s, ku edhe ekzistojnë kushtet që një tornado të krijohet e ndonjëherë kanë ditur të jenë të përmasave katastrofale.